Po Nertil, përshëndetje. Në fakt, pas një hetimi i cili ka zgjatur diku më shumë se një vit pra nga ana e prokurorisë së posaçme në një prej dosjeve që konsiderohet si më të rëndësishmeve të viteve të fundit, ajo e plumbit të artë, me sa duket tashmë ka shkuar në fund të hetimeve dhe pritet që shumë shpejt të kalojë edhe për gjykim. Prokurorët e SPAK, të cilët e kanë patur pra nën hetim këtë dosje, kanë arritur që të përmbyllin hetimet dhe numri i personave për të cilët pritet të dërgohen si të pandehur në gjykatën e posaçme janë në total 20. Në fakt, në fillim, në lidhje me këtë dosje, kanë qenë të shpallur në kërkim me vendim për atë gjykatës së posaçme dhe me kërkesë të SPAK 32 persona, por 12 prej tyre, në mesin e të cilëve edhe eksponent të lartë pra të krimit, nuk kanë mundur që të lokalizohen dhe të arrestohen nga ana e policisë së shtetit për të patur në këtë mënyrë ekzekutimin e plot pra të emrave të cilët janë të shpallur në kërkim. Sigurisht në emrin e personave që akoma nuk është gjetur është edhe Talo Çela, një personi shumë kërkuar nga ana e policisë dhe organeve të tjera të drejtësisë, jo vetëm për dosjen plumbi art, por edhe ngjarje të tjera të rënda të cilat kanë trunditur vendin në vitet e fundit. Pa diskutim, emri kyç pra i personit që normalisht kërkohet dhe që ka shërbyer pra për zbardhjen në total të dosjes në fjalë, vazhdon të mbetet Nureddin Dumani, i cili pas rrëfimeve të tij ka çuar deri në shkatrimin e disa prej grupeve kriminale që bazën kryesore kanë patur në Tiranë, në Durrës dhe kryesisht në zonën e Elbasanit. Mirë, faleminderit Sokol, do të jemi në të tjera lidhje të drejtpërdrejta këtu në Report Televizion. Nga kryeqyteti do të shkojmë në Durrës.